Përshëndetje, shikues të Klan Kosovës, Kaçaniku është komuna e radhës që debatohet, për cilën debatohet sante. Jehona Lushaku, Ilir Mirena, Valencyla dhe Sami Stagova, pjesëtari i shoqërisë civile nga Kaçaniku, do të analizojnë Kaçanikun, po jo vetëm atë temë. Sot kemi pas edhe një temë, po themi kështu, debati nga distanca mes Albin Kurtit dhe kryeministrit të Shqipërisë Edi Ramës, nëse nuk është ndonjë ide për fushat zgjedhore, për të ngrit ato që quhet vëmendje, është interesant këto ngucje, po themi kështu, në mes kryeministrit dhe Albin Kurtit që konsideroheshin se janë të afërt dhe miq. Dhe natyrisht, ndoshta mund vjen kjo pas konferencës për shtyp të djeshme që Edi Rama dhe kryeministri i Kosovës zoti Ramush Haradinaj patën rreth demarkacionit. Por t'i kthemi kandidatëve: Besim Ilazi, Partia Demokratike; Shkelqim Jakupi, LDK; Basri Kodra, Vetvendosi; Hajrosh Kurtaj, AK; Agim Çaka, Nisma. Për Kosovën ishin sante ma shumë në prezantim dhe pak debat në atë që quhet betejë për Kaçanikun. Dhe nga ajo që po shihet, kjo betejë nuk e ka fundin në këto zgjedhjet e 22 dhjetorit, do të vazhdojë edhe tutje. Të shkojmë me kronikën, pastaj kthehemi dhe të sqarojmë, por megjithatë si logjik do të ishte që zotit Sami t'i themi çka të duk ty debati dhe çka realisht i intereson një kaçanikasi sot. Përshëndetje, mirë se ju gjej. Debatin përgjithësi, drejtën me thonë, mu duken që këta kandidat nuk janë aq të përgatit. Debati është shumë sipërfaqësor. Për shembull, premtimet e tyre janë shumë sipërfaqësore, ndash për ujësjellës, ndash për në përgjithësi shërbime, dhe më shumë pati kapje pse nuk i ka bëu për shembull partia në pushtet disa gjëra, po këta të tjerë nuk është se dhanë diçka se çka mund të bënë. Ju merreni me ambientin, apo? Po, organizata jonë domethënë është për mjedisin si dhe për planifikimin hapësinor. Kaçaniku ka pas një problem serioz në rreth kësaj teme, edhe për faktin që ju gjithmonë e keni pas një komunë afër që tash është e pavarësuar, Hani e Lezit, dhe ju keni problem edhe me prishjen e lumit, keni problem edhe me prishjen e maleve, dhe janë të pakujdesshëm në shumë gjëra të cilat e bëjnë Kaçanikun shumë të bukur. Kaçaniku kështu, domethënë, si e ka falë Zoti, është natyra shumë e bukur, është qyteti shumë i bukur. Në të kaluamën kemi pas probleme kur kemi qenë së bashku me Hanën e Lezit, sepse atje ka pas industri dhe ka pas ndotje. Ndotja vazhdon, tjetër atje, domethënë atje në Hanë e Lezit, po tash ne përballim me probleme tjera, si janë ndotja e lumeve, për shembull, që krejturat e zezat regionit duke fillu prej Ferizajt, Shtërpsës, Kaçaniku dhe Hanit e Lezit, deri edhe në aty të patrajtune. Gjithashtu problemet të fundit i kemi dhe hidrocentralet, që në parem kështu është prodhimi i energjisë alternative, po të morë parasysh se si administrohen të në përgjithësi projektet, të morë parasysh për shembull dhe Obiliqin, krejt e dim që aty shumica e ndotit që ne e shohim nuk vije si pasoj e djegjes qymyrit, po si pasoj e administrimit të keq. Aty do më thonë, tash në rastin e lumit Lepens që planifikon hidrocentrale, pritet që domi tjetë shumë i madh kur dihet se ai burimi parësor, burimi për me gjeneruar energji është uji, cili është shumë i pak në sasi në Kaçanik po dhe në krejt Kosovë. Atëherë, ti ndëgjojmë deklaratat e para, regjia nëse je gati, kandidate për kryetar të Kaçanikut në përballjen e tyre. Unë besoj që qytetarët e Kaçanikut do të kenë besim edhe kësaj që Partisë Demokratike t'i japin besimin për edhe për 4 vjet, duke pas parasysh se prioritetet e qeverisë tonë do të jenë të fokusuar në shumë pika, duke filluar nga ambienti, ku kemi menaxhimin e mbeturinave dhe trajtimin e urrezave, në mandatet që do vijnë, pastaj forcimi i ekonomisë lokale, bujqësi, shëndetësi, arsim, kulturë, rini, sport dhe një administratë efikase. Këto do të jenë prioritetet tona, por nuk do të jenë premtime, do të jenë prioritete me synimin, ashtu siç kemi punuar në 5 vjeçarin, do të mundohemi që në mandatin tjetër 4 vjeçar t'i arrijmë të prioritete dhe sadopak t'i lehtësojmë jetën qytetarëve të Kaçanikut. Zhvillimin ekonomik duhet ta bazojmë në kuadër të programit kombëtar për dhënien shfrytëzim të pronës publike komunale me infrastrukturë të kompletuar për investues të interesuar
për të investuar në komunën e Kaçanikut, pse jo edhe me projekte konkrete duke i ofruar ne. Ndërsa në bujqësi, po të njëjtën gjë do ta bëjmë duke investuar, subvencionuar sektorin e pemtarisë dhe duke ofruar dhënien shfrytëzim pronës komunale deri 99 vite për investues potencial pa asnjë toks shtesë. Fillimisht legjislatura, ku ne kemi një plan zhvillimor komunal, tash me ligjin e ri duhet plani zhvillimor komunal mbetet, po duhet edhe harta zonale e komunës. Ndërkohë kemi edhe gjeografinë. Ne duhet ta bazojmë gjeografia. Cila është gjeografia e Kaçanikut? Është ky relief, këta lumej, kjo hekurut, tashmë edhe autostrada e shtuar, e cila mund të bëjë disfavor, por ne do të përpiqemi ta kthejmë në favor. Zhvillimin ekonomik e shohim paralel me arsimin, për shkak se ne nuk besojmë që mund zhvillohet ekonomikisht pa dijen përkatës. Krijimin e lehtësirave të ndryshme për bizneset e tanishme të reja, aktivizimin e zonave industriale për zhvillimin e bizneseve, hartimin e strategjive për zhvillimin ekonomik, rritje e numrit të bizneseve, identifikimi i resurseve të reja strategjike, subvencione për kraje institucionale për ndërmarrjet prodhuese të orientuara në prodhimin dhe përpunimin industrial të resurse minerale të komunës sonë, bashkëpunimi dhe veprimet intensive me komunat fqinje për ndërprerjen e ndotjes së 2 lumenve, lumit Lepez dhe Nerodimës. Kjo platformë programore bazohet në një qeverisje të drejtë, e bazuar në mbështetje të ligjit, bazohet në transparencë dhe debate me qytetarë në hartimin dhe implementimin e projekteve të caktuara, llogaridhënien për shpenzimet nga buxheti i komunës si dhe shpenzimi racional i këtij buxheti. Shtyllat kryesore të veprimit do të jenë baza e platformës politike të subjektit politik Nisma për Kosovën, liri, drejtësi, barazi, solidaritet, që mendoj që duhet të jenë bazë e veprimit në çdo fushë për të gjithë qytetarët. Jona, do njerë gjuha të cilën e përdorin s'ka lidhje me atë që përfaqëson dëshira e qytetarëve për një kryetar komunë. Por megjithatë, po kërkoj komentin tuaj për Kaçanikun. Përgjithsisht, debatin e karakterizuan kështu identifikimi disa problemeve që botërisht janë përcjell edhe prej zgjedhjeve të kaluara, papunësia, ndotja ambientit, mos menaxhimi i mirë i mbeturinave, shërbimeve publike, ujësjellsi, e kështu me radhë. Domethënë ishim përgjithsisht, domethënë vetëm u identifikuan problemet pa u jep alternativa konkrete për zgjedhje. Dhe kjo është faktikisht ajo pjesa që është më shumë tragjike për vetë komunën, për shkak se vetë qytetarët kanë me pas dilema kruciale për shkak të mungesës së alternativës qeverisë. Ne kishim premtime ose identifikimin e këtyre problemeve të plasuara sikur do të kenë prioritet për zgjidhjen e këtyre problemeve, po pa i dhënë strategjinë ose platformën e tyre ndaj atyre problemeve. Dhe këto probleme janë, domethënë nëse e krahasojmë në vitin 2013, çka kanë identifikuar ose çka kanë prezantuar kandidatët e 2013-s dhe sot, janë 100% identifikimi i këtyre problemeve dhe edhe sot, domethënë, ishin të njëjtat probleme. Pati po ashtu përmendjen e parimeve kryesore, për shembull kandidati Nismës ose edhe i vetëvendosjes, falem për parime të partive politike si barazia, çështje sociale, drejtësia, liria. Këto janë parimet bazë që partitë i parapërcaktojnë në spektrin ideologjik, por në kuptimin e qeverisjes komunale, pritet që të ketë alternativat prekshme dhe të matshme, që ato faktikisht është pushteti më i afërt me qytetarin. Dhe këto munguan, përgjithsisht sot këto munguan, edhe domethënë ishin larg, ose mungojnë njohuritë elementare të këtyre kandidatëve për me bo një garë cilësore, ose është një problem edhe i partive politike që zgjedhin personat të cilët nuk janë kompetent. Nuk po du me e përgjithsu për të gjithë, mirë po pak a shumë, të gjithë ishin në një farë niveli të njëjtë. Ilir, realisht problemet janë afrikane, a jetojmë në ambient evropian, gjitha jo e rrethuar
Kaçaniku është i rrethuar me male, ka ujë mjaftueshëm dhe ka probleme të cilat janë neglizhuar kryesisht për shkak të nëse jo mos dijes, pafuqisë ose s'di si ta emëroj këtë problematikë. Është një kështu nëse guxojtem i drejt për drejt, është një pjesë e fajit tek vetë qytetarët e Kaçanikut, si ka mundësi që asnjëherë të mos e ndrojnë pushtetin brenda 17 viteve. Për 17 vite radhazi kanë votu partinë e njëjtë dhe tash në secilin palë Po më duket mandati i parë ka qenë Lidhja Demokratike. Nëse s'gaboj. Sonte sa e dëgjova, të gjithë thanë që 17 vite është në pushtet PDK-ja. Kështu që të paktën bile për hir të ndryshimit është desh që njëherë të ndrohet pushteti dhe tash jo çdo 4 vite të përsëriten problemet e njëjta. Tash është fatkeqësi për një komunë e cila për një mekamet si zorë qore e Kosovës, i përmendi edhe përfaqësuesi i shoqërisë civile prej atje, vetë fakti do të thotë që këto mbeturinat bartën atje, plus ndarja territoriale tash me hanën e Lezit që ka bë, i ka shkaktuar shumë themi pengesa në zhvillimin normal të kësaj komune. Sa i përket kandidatëve sonte, unë mendoj se megjithatë pat një përpjekje që të jenë më konkret se disa kandidatë të komunave të tjera, të cilat kemi pas rastin me pa edhe këtu në Klan edhe në për studje tjera televizive. Ka pas gjana që kanë qenë ma të prekshme, ka pas akuzat të drejt për drejta për nepotizëm, ka pas rasti palestre sportive, zgjidhja e atij problemi si të duhet të ishte. Aja që më bëri përshtypje në fillim ishte pyetja që kushtrimi dhe Naila e bën për atë cilësimi që ju ka bërë Kaçanikut si qytet i xhihadit në Kosovë. Dhe ishte për keqardhjet që pothuajse pjesa dënuese e kandidatëve thirreshin në histori, në të kaluarën e lavdishme të Kaçanikut dhe një farë mënyrë fajsonin opinionin jashtë Kaçanikut sepse po na njollosin me terme të tilla e i vetmi ishte kandidati vetëvendosës që u mundua deri diku ta ndërlidh këtë prezencën më të madhe të ekstremizmit fetar në atë qytet, u mundua ta lidh përmes shkaqeve sociale, apatisë kulturore, mungesës së zhvillimit ekonomik, ndërsa të tjerët thirreshin në heronjt e të kaluares, Idris Seferin dhe personalitetet të tjera. Malon. Une kisha me theksu që Kaçaniku është një komunë problematike për faktin se edhe atëherë kur është themeluar, ka qenë një geopolitikë kaj tjetër. Ka qenë e rëndësishme gryka Kaçanikut, domethënë me ndërtimin e Ferizajt, Kaçaniku paka shumë dhe hekurullën Kaçanikut paka shumë ka fillu t'i bie vlera dhe për ata së do është edhe një zorë qore për shkak se lidh më as rruga, nuk e lidh më as ajo nevoja mesjetare për ta monitoruar dhe vrojtuar atë pjesë që dikur i ka vy perandorive. Do të Kaçaniku tregon më së miri, ndoshta edhe Gjakova në Kosovë mund të hyjë në këtë klasifikim që është një qytet i cili duhet t'i përshtatet rrethanave dhe kjo më së miri shpjegohet pse pe Kaçaniku dalin shumë Ferizaj edhe në Shkup. Do të thotë migrimi është jo veç natyral, siç ka qenë edhe historik, por ndoshta edhe i domosdoshëm. Dhe prej asaj që kandidatët i dëgjova që flasin për Kaçanikun e pash që pak a shumë ata flisnin si për një qytet i cili nuk i ka këto probleme dhe mundoheshin që po thotë lirit ja kthenin një farë vlere dhe nami historik, po në rregull në ato pedim, Kaçaniku ka qenë pjesëtar i gjitha luftrave shqiptare, tash edhe deri në Siri dhe thotë nuk e ka ndalë luftën, po problemi është që kandidatët nuk kishin ndonjë ide konkrete si t'i qasen këtij pozicioni jashtë kësaj geografie, geopolitike që Kaçaniku ne ka lënë edhe anash edhe zorçore. Plus përpos kësaj mendoj që është një komunë e varfër,
cila është shumë vështirë me 7 milion sa i ka bugjet të adresoj gjitha ato probleme, nëse nuk kërkohet pare nga jashtë dhe ajo nuk o bisedu shumë në Nuk shafajsu, nuk e shalën fojnë të shkoqet geostrategjike të... Ja, po do me thonë ka dalë prej zonës ekonomike. Për kundra dhe nuk mundet me u krahasu me Gjakovën, për arsye se Kaçaniku ka qenë një nyjer mes Macedonisë edhe Kosovës vitet e pas luftës, kështu që nuk mundesh me shty, me fut në një grup me Gjakovën që ka mbetur ma izoluar. Dhe unë mendoj që është problemi të menaxhimi për tonë këto vite që i ka ndodhur keq menaxhimi i komunës, se nuk është problemi tek rrethonat. Unë isha lidh ku ta vazhdoj, domethënë është vërtet pajtona me ty që Kaçanikun me sjet, domethënë e ka pasur atë rëndësinë vet, jo ekonomike, po për shkaqe të sigurisë, domethënë të rujtjes grykës, u bë kalaja, dhe tash kanë vazhduar edhe u bë pjesa urbane. Po ajo ka ra qysh më herët, gjatë komunizmit ajo u zavendësu me industri, në atë kohën Hantelezit, po edhe në Kaçanik ka pas industri. Me sjet edhe kruja ka pas. Për shkak të këtyre privatizimeve që realisht nashta janë dështuar, ajo ka ra, industria ka ra, po qeveritë e pas luftës s'kan bë kur gjon këtë drejtim. Realisht ka potencial më bo. Posaçërisht potenciali natyror, potenciali i trashëgimisë kulturore. Qendra e qytetit është një qendër e vjetër, domethënë janë disa komuna, domethënë një ngishta në Kosovë që kanë çarshin, kanë xhamin 400 e diçka vjeçar, kanë kalan prej kohës antike, pastaj edhe mesjetës, kanë trashëgimi shumë të mirë. Domethënë ka shumë më shfrytzuar ky potencial spaku. Po në atë nuk e niva në debat, se kur gjë konkrete nuk dëgjova për një projekt të turizmit malor. Dashna mu lidh me ata, për qëta qashtu e fillova për arsye që me dalë që sëtë Kaçaniku mundet të jetë një komunë e cila pikrisht orientohet ka turizmi, ka turizmi malor, ka prodhimet bujqësore, bio, ose diçka që është ma ekskluzive se dhe tokë s'kan këta. Dhe më thonë, kur po thëmë që është e varfër, nuk përne veç pare, po as tokë. Dhe të 36 ose 34% e teritorit tyne është tokë që mund të punohet. Do është në më lidhë edhe me imazhin që ka pyetja e pare moderatorit për ata, dhe më thonë, nuk kam bo asë gjo, se kjo imazh i këtë që ka dalë për shkak të asaj, ka mujtë mu zavensu, dhe më thonë mu zavensu me diçka tjetër të mirë. Kemi edhe personalitetin Kaçanik që kanë mujtë mja morë anën dikuj tjetër që u bojnë një orë në është në negativet, po realisht qeveria deri tanishme në këtë drejtim nuk ka bo asgjë për shkak të ndarjes saktuar se atë edhe në Kaçanik, do më thonë që nuk jam Armenia kur kujt në Kosovë, ekzistojnë ato ndarjet qytet fshat, edhe tash fshati më shumë e ka pas PDK-n edhe ato disa personalitetet caktuar kanë qenë më shumë qytete dhe nuk kanë dashur më dhënë rëndësi se qyteti edhe sa banori kanë fshatër. Po dikon, do më thonë, prej 12.000 deri 14.000 janë qytet, tjertë janë në fshat. 33.000 diçka, gati 34.000 krejt komuna. Po dominoj ka fshati. Mirë, jona po të pyes rreth temës e cila realisht e ka fut Kaçanikun në hartën botnore të hajdet krimit, po e themi kështu, për shkak të luftëtarëve të shumë që janë në Siri, ose në ISIS, dhe lidhjen bukur të mirë të atyre radikalve me Shkupin dhe një pjesë të Kumanovës. Dhe më thonë ajo lidhje cila vjen nga atje që e ka ndërtu atë qelulin e famshme të luftëtarëve në ISIS. Po, faktikisht kjo është një fenomen që ka pas një qendër ose ka pas protagonist një Kaçanikas, po për ndryshe, do më thonë aty duhet me shku mbrapa dhe me studiu problemin në bërtham. Kjo ka qenë është e shpërndame dhe në gjithë Kosovën, po si fenomen duhet me u studiu posaçërisht në Kaçanik, me që ka pas një numër më të madh të rekrutuarve dhe duke përfshi domethënë edhe Lavdrim Muhaxherin. E besoj që këtu është përgjegjësia e gjitha niveleve qeverise, edhe komunale, edhe qendrore, po është përgjegjësi po ashtu e institucioneve fetare, të cilat nuk kanë asnjë kontroll ose kanë kontrolle ose me miratimin e tyre ligjërohet gjithçka në xhamitë e qyteteve. Në Kaçanik duhet seriozisht sot më shqetësuan faktikisht kandidatët me mënyrën se si
i iknim përgjegjësisë për të ballafaquar me këtë temë. Unë besoj që ballafaqimi me problemet dhe gabimet që i bëjmë është njerëzore dhe duhet me u marrë shumë seriozisht, për ndryshe Gjermania nuk kisha arrit me u bë fuqi botërore mbas 2 luftrave të humbura botërore dhe duke vetëm ka arrit atëherë kur e ka pranu gabimin dhe e ka marrë seriozisht trajtimin dhe është zotu për mos përsëritjen e gabimeve historike. Prandaj është e rëndësishme faktikisht që politikanët para së gjithashtë t'i prinë këtyre proceseve, t'i studiojnë këto fenomene edhe t'i paraprinë vendimeve që i parandalojnë këto fenomene. Për ndryshe e besoj që kandidatët nuk patën ndonjë alternativë dhe kjo është shumë përkeqardhje, sepse ndikimi nuk është vetëm në Kaçanik, ndikimi është horizontalisht në gjitha komunat dhe reflektohet posaçërisht në gjithë territorin e Kosovës. Kjo është problem i nivelit nacional, duhet qeveria në mënyrë shumë serioze me u marrë me këtë çështje, duhet me u marrë... Mirë, është një problem se megjithatë edhe qeveria edhe banorët e fshehen këtë pra e fusin në tepe, si thonë, si pluhur i cili mbetet dhe sa herë që hapet na del në sipërfaqe. Por megjithatë vetëvendosja e ka hap kutinë e Pandorës dhe është përballë me këtë fenomen dhe është e vetmja që Spaku e ka identifiku një problemin duke mos e quajtur si vetëm problem i radikalizmit, por problem social që ka derivu edhe për shkak të papunësisë e tjere dhe problemet social. Po, faktikisht qeverisja komunale kishte mujt me marrë masa. Për shembull, duhet patjetër që këta kandidat kishin prezantuar alternativa që rikualifikojnë më shumë të ri, bojnë aktivitete shumë më shumë kulturore, i angazhojnë shoqërinë më tepër dhe gjejnë alternativa tjera për ndihmes edhe për zbrazjet e energjisë rinore që e kemi na nëpër komuna. Domethënë dhe nuk kishte. Edhe normalisht që të rit e shohin edhe xhamin si institucion ku shkojnë dhe dëgjojnë ligjërimet ndryshme. Mirë, me qenë se jenë profesoresh në universitet, si është e mundun që xhamit janë më të frekuentuara se sa sallet e fakultetit ku ju ligjërani, se kjo është një temë për cilën realisht nuk mund të gjejmë fajtorin vetëm të qytetarit. Do me thonë, mungon një atraktivitet ligjërimi edhe në për shkolla dhe fakultetit, dhe njerëzit dëgjojnë pralla në për xhamia, cilat jo vetëm që janë rrezikshme, po prishin ekuilibrin e sigurisë në Kosovë. Unë kam një kontrapyetje dhe them, pse lejohen ligjërime të tilla? Ose duhet me u studiu, faktikisht kjo është për studim, po unë e di që në prej viteve 80, prej aq sa mbaj mendun, presioni jonë social ka qenë me shku në universitete dhe me kry fakultete, tash është që të premtër me kry obligimet, nuk ka mundësi në Universitet Prishtinës gati se me mbajt ligjerata të premteve kur falet xhumaja. Nuk është se kjo është zgjedhje e lirë në fakt e studentave nëse dojnë me ardhë, me shku me u falë ose me ardhë në universitet. Mirë po është për diskutim, duhet me u hapë ma shumë diskutimi, edhe duhet me u diskutu çështje, se ka çështje që janë për xhami dhe ka çështje që duhet të rinjt me kërku ma shumë vërtetime shkencore. Po tash është edhe zgjedhje personale, është e drejta private se cilit me zgjedh me shku në xhami dhe duhet me i pyet faktikisht, kjo duhet një studim shumë ai gjanë. Mirë, Sami, para se të shkoj te Iliri, sa janë frekuentuara xhamit në Kaçanik dhe sa janë shkollat larg ndikimit të një qytetari Kaçanikut, karshi xhamive cilat realisht ligjërojnë gjërat pa tolerueshme. Kjo puna dhe më frekuentimi xhamive në përgjithësi Kaçaniku dhe historikisht ka qenë më fetar se disa komuna kështu në Kosovë. Edhe kjo krejt vje si pasojë ndikimit prej Shkupit, domethënë gjithmonë kemi qenë edhe domethënë shpirtërisht posaçërisht në kohën e Jugosllavisë kur s'ka posa skufia, s'ku e tash ndikimi ka mbet në anë të lezit në Kaçanik. Frekuentimi posaçërisht pas luftës është definitivisht më i madh dhe është në rritje sipër. Sistemi arsimor të ne drejt me thonë ka devalvu. Nuk mirët gati me këto çështje hiç. Ne si organizatë, domethënë si organizatë e shoqërisë civile bashkë me organizata tjera, jemi mundu, domethënë kemi organizu evente ndryshme kulturore, evente sportive, bjeshkatari, evente mjedisore ndryshme që sa do godori nin
ta largojmë prej gjërave të këqija, s'po tham ta largojmë pijamive ndoshta, po prej gjërave të këqija, po realisht sistemi arsimor nuk ka ndiku. Çka ka ndiku konteksti tjetër tash në raport me ato gjeostrategjike, domethënë ndryshimi atje në Siri, që tash është gjendje krejt ndryshe dhe ma pak është ndikimi prej atje. Kjo pak domethënë e ka relaksu situatën, nuk është si më herët. Kurse domethënë institucionet tona, posaçërisht qeveria lokale, realisht nuk ka bërë asgjë fare në këtë drejtim. Para 2 vitesh kur ka qenë një lloj trendi me shku në Siri, sidomos në komunat e Shkupit, Kaçanikut, Tantelezit, hajde po themi Vushtrrisë dhe pak a shumë Mitrovicës, ku varfëria është më e madhe. Si ka qenë biseda ose çfarë bisede u zhvilluar në Kaçanik? Ke pas guxim që ta merrsh një qëndrim ndaj këtyre njerëzve? Unë nuk din Kaçanik që ka pas ekscese caktuar. Domethënë, nuk është ashtu si po thoni ju, mundesh me fol çka dush atje, dhe realisht nuk dallon gjendja prej komunave tjera në Kosovë. Po fakti që një person i caktuar u boti një orë në krejt botën, ajo pak ja ka shtu ata. Po kjo nuk do të thotë që s'ka, nuk ka, domethënë gjendja është e qetë Kaçanik. Po realisht, muhabetën mund të bëj si në Prishtinë njëjtë. Se unë punoj tash edhe më herët kam punuar me organizata ndërkombëtare, më kanë pyet njerëz ndryshëm, a frigosht me shku atje. Realisht nuk ka dallim si në Prishtinë si në Kaçanik, nuk ka ndonjë farë dallimi. Jo, dallimi është që prej mbi 300 vetave që ju kanë bashku për shembull luftës Siri, janë 85% janë të Karadokut, natyrisht jo të Kaçanikut, por është bash ajo zona e influencës që preket nga Islami që ju vjen këtyre nga Maqedonia, Shkupi, Haraqina e ato vendet e tjera që shkon Likova në Kapresheva, do të thonë rrethi i malit zit Shkupit ose Karadokut që njihet të na. Unë mendoj që mungesa shkollimi në politikat antifetare natyrisht që ka rëndësi, por janë aktivitetet tjera, për shembull sporti, aktivitetet tjera kulturore, festivalet, koncertet e ndryshme që e tërheqin. Unë mendoj që Kosova këtu përpos Prizrenit është tejet e varfër edhe nuk ka kur far festivale ose pizojmë 2 festivale në këtë Kosovë, në Hardfesti dhe Dokufesti. Është atë në Kaçanik një festivali i shoqatave, domethënë këto kulturë artistike, po nuk e di është i famshëm kuptimin që vinë këtë për Prishtinë ose jo, domethënë është i famshëm veç aty në region, Ferezaj, Kaçanik, Koni e Lezit. Po du me thonë që këto sene janë shumë transishme për me tërhiq rinin prej vijave të manipulimit të grupeve të interesit terroriste, se nuk është problemi këtu që është ku është ky tipari i islamit politik i theksuar, është Mitrovic se vjen ka Novi Pazare dhe një Kosovë se vjen nga Maqedonia. Do thotë ashiqare shihet që ndikimi në 2 zonat kryesore tonat që njihen për islam politik vjen nga Kumanova dhe pjesë dhe Karadoku Presheva e tjera, po. Do thotë shihet që është i importuar kjo lloje dhe është influenca jashtme dhe Ilir, nëse s'do mu lidh me këtë temë, se nëse don, megjithatë unë e preka një temë shumë e komplikume që nuk e ka prek vetëm shoqërinë tonë, po thuj se pjesën dërmuese të planetit, ku ka kësi divergjenca religjioze. Kështu që, po unë mendoj që njëra ndër, me thonë shkurt, njëra ndër arsyet është që për shumicën e trive që janë ngjitur pas këtyre ideologjive ose pas aspektit fetar më shumë se sa që i nevojitet një individi, është edhe mungesa një projekti të qartë politik i cili do të ofronte perspektivë për ta për një jetë më të mirë në këtë vend. Dhe tash kur i ballafaqojmë se çfarë është ofruar, sidomos për partive politike, është një model i cili nuk është joshës dhe bie ndesh me krejt ato vlerat e moralit, nderit dhe puritanizmit që ofron religiozit. Religioni do të thotë përballë është një kast politike thellësisht e korruptume dhe në anën tjetër e ki hoxhallart, e ki xhamin e cila e predikon pastërtin. Po, megjithatë, religioni e ofron qatë shpjegim për botën, për shoqërinë.
qëfare nuk e kanë gjithë të rritë të kasta politike. Kështu që, unë mendoj që njërë ndër faktorët kryesorë është që nuk ka pas një projekt të qartë politik, i cili do t'i kishte konkuru projektit të hoxhallarëve që po thotë. Atëherë, kthehemi te profili kandidatëve. Jona, çfarë janë përshtypjet tua për kandidatët i lirë? Përmendi se në Kaçaniku ka pas një 17 vjet nga një parti politike në zgjedhjet lokale. Si të duk përvoja e besimit, Besim Ilazit, po më duket është doktor stomatolog, nëse nuk gaboj me profesion, i cili e ka mandatin e dytë, respektivisht të tretin me atë zgjedhjet e parakoshme që kanë qenë, nëse më kujtohet vitin, po për shkak të ikjes së zotit Gjorë. Po, kjo konsiderohet si mandati tretë, se ka trashëguar një vit nga ai mandati kur, sa më kujtohet mu, jenë marrë zgjedhjet e parakoshme, një vit para se të marrën zgjedhjet e përgjithshme. Zgjedhjet lokale në gjithë Kosovën. Jona. Po, do më thonë, në përgjithësi nëse fillojmë prej kandidatit të PDK, zoti Ilazi i përmendi prap problemet e njëjta që i kishte përmend edhe më herët në 2013, unë i konsultova 2 raporte të GAP-it dhe të UNDP-s me atë se çka kishte adresuar zoti Ilazi, ishin përafërsisht premtimet e njëjta dhe identifikimi i problemeve të njëjta, nuk pash ndonjë diçka më konkrete. Për shembull, prej kandidatëve të cilët janë veç në pushtet dhe që garojnë për herën e dytë ose tretë, e që i njohin mirë edhe vijat buxhetore dhe çka janë mundësit reale të realizimit projekteve komunale, unë pres me qenë ata edhe pak më konkret. Kë nuk dallon nga kandidatët e tjerë, faktikisht nuk më lanë diçka përshtypje. Ajo që po më lanë përshtypje është që ishte që i numëronte problemet dhe thoshte që këtu janë prioritete, ndërkohë që prioritet duhesh me javu prej 10, duhesh me zgjedh një 2 prioritet. Edhe gjatë qeverisjes kaluar nuk ishte se e karakterizonte diçka e veçantë ndonjë arritje. Se për shembull nëse dështon në fushën e shëndetësisë, pritet që ke pas një sukses diku në një fushë tjetër. Dhe nuk është se, ose nëse jam gabim, ka pas ndonjë fushë të veçantë që ka pas ndonjë sukses shumë evident. Sukseset drejtë me thonë janë shumë relative në krahasim me disa fusha që janë aq katastrofë, që sukseset nuk vjen re fare. Po, e besoj që kjo është edhe për shkak mungesës buxhetore që ka komuna Kaçaniku. 7.2 milion duke dhe ka buxhetin Kaçaniku. Po. Drejtë me thonë, ajo nuk do të me qenë arsye. Jo. Edhe për shembull po më bëm shumë përshtypje që të paktën më bëri përshtypje që ky kandidat nuk jepte opsionet e donatorëve, se zakonisht kur je në pushtet i njeh mirë edhe donacionet që i ofrohen, faktikisht se edhe ke mundësitë me shku edhe me ju ofru me projektet e tuja, nëse e shet që një shkollë profesionale për me kompletu laboratoret nuk ka, Gizi është adresa e duhur i cila ka buxhete milionshë për kompletimin e laboratorëve. Edhe për shembull këto po mungojnë se nëse thu që s'kam buxhet, hajde alternativa, i çdo është me pas. Ose presioni se ka donator këtu në Kosovë që veç presin iniciativa. Faktikisht duhesh gjithmonë me i bë prioritetet edhe me shku me thonë kualifikimi profesional është prioritet për mua dhe i ki 2-3 donator shumë të fortë që japin miliona euro në këto pika. Ndryshe prej ti, do më thonë kandidati LDK-s, përpiqej që me qenë pak ma konkrete dhe me krahas akuzave i kishte edhe disa alternativa të zbeta, që ndoshta do të ishte një kandidat që mu duk që provoj me argumentua ato që a thoshte. Po për ndryshe, kandidati vetë vendosis ishte pak më i thellë, më duk ma filozofik, i ndërlidhte gjanat mënyrë ma të thellë, nuk e di sa është konkret nuk më la përshtypje që është asaj. Kandidati AK-s dhe Nismës, ata po ashtu. Do me thonë nuk e di se qa them, do me thonë premtimet, thoshin për shembull zhvillim ekonomik me prioritet furnizimin me ujë. Adin, s'po di qa me thonë. Do me thonë njeni prej kandidatëve nuk e di se cili tha sakt po e shënova dhe më la përshtypje se adin do me thonë nëse vërtet ujë... E ka thonë dhe ka me gjallë.
Po tash adin, nuk e di, kishte edhe reagime, në ndërkohë moderatori tha që ka shumë reagime qytetarëve që po thonë që vërtet jemi shqetësuar me nivelin e pastërtisë të ujit që e pijmë, edhe kjo ka impakt shumë të madh tek banorët. Po asnjëri nuk dha zgjidhjen. Edhe kur flasim për zgjidhje dhe prioritete, duhet me folë gjithmonë ky është prioriteti im numër 1, ky është numër 2. Numër 1, ky është strategjia ose zgjedhja e këtij problemit është kjo, brenda kësaj periudhe kohore, dhe ky është buxheti. Çikaç përqend i ka komuna, është filan vije buxhetore dhe kaq përqend unë i marr te donatorë se i kam identifikuar 2-3 donatorë, cilët edhe i kam kontaktuar paraprakisht. Nuk është shumë e vështirë, unë nganjëherë po them, nuk është shumë e vështirë ky krijimi i vizionit të qartë për secilin problem. Mandej këto platformat politike, kandidatë që duhet mi pas, duhet me dallu prej viteve, nuk mundet me qenë platforma e njëjtë politike një partije në 2013 edhe në 2017. Pse duhet me ndryshu kër e votojnë që 17 vjetë? Kështu që nëse votojnë se cilin herë, atër pse me jam ndryshu. Ofertën e njëjtë jo bëjë, se cilin herë. Ajo është me gjitha të probleme. Nështë e votojnë apret ka dole. Nështë e në klasht ata. Nështë e në klasht ata. Ne atje, dhe më thënë, kemi pas kandidat. Ne kemi pas kandidat që është dënu, dhe më thënë, një gjykatë e caktuar ka dënu, edhe ai ka shku, edhe kandidati i partisë njëjtë ka fitu përsëri. Aq komod këta njën që... Ndoshta këtë herë jo aq komod, pse zgjedhjet e 19 qershorit si partive të vendosja ka dalë para. Mirë, Sami, ma thuj, çfarë mendimi kisi, do është? Drejtë me thonë, unë tash po flas edhe çka pash sot, po edhe në kontekst se çka di atje dhe çka ka ndodhur deri tash. Realisht, pushteti PDK-s, ndoshta pas luftës janë konë euforik për radion e lufta, kanë bërë diçka, po tash kohët e fundit kanë filluar, jo kohët e fundit, po në 2 mandatet e fundit kanë filluar të ndjehen aq komod, saqë tash edhe nuk ju bën përshtypje nëse shkon ankohet dikush. Posaçërisht po flas shembull te arsimi dhe shëndetësia. Unë e di personalisht se në kuadër të organizatës tonë kemi pas raste kur na janë ofruar ndihmat për shëndetësi nga Zvicra. Janë ofruar. Po domethënë qeveria tanishme i ka refuzuar për arsye se ne domethënë ligjet në bazë ligjit komuna ofron vetëm shëndetësinë primare dhe tash nuk do të më morë. Po nuk kanë ditë domethënë me artikulu më mirë se çka ju nevojitet pra shëndetësinë primare. Arsimi është aq shumë i politizuar, bëhet fjalë për mësues, domethënë arsimtarët edhe drejtorat që që e kanë bo, krejt PDK-s janë krejt drejtorat e krejt shkolla. Ja, të jemi shumë sinqert, këtë trashëgim Partia Demokratike e ka për lidhës demokratike. Kur gjove që ka bërë... Lidha demokratike për lidhës komuniste... Në rastin e Kaçanikut, dhe më thonë nuk e ka trashëgim, e ka dretën, se prej fillimit është dretë aty. Jo, e kam halin që realisht një sistem bukur i fort i lidhës demokratike ka qenë i koncentrum në arsim dhe të mësuesve. Po se që aty është vota, që aty është asamblejistët nëse ishin janë kryesisht asamblejistët janë ose arsimtarët shkollave, se ata sigurojnë votat më shumëti, nëse janë analizoni, ose janë, do më thonë, drejtorët zakonisht angazhohen për njënin kandidat që identifikuan. E qëko është më rëndësi, se atjen Kaçanik i vetmi ajo farë pjesa, do më thonë, ku ofron punësim më shumë të se ka pak punë aty, është arsimi. Tash, aty ka shumë intervenca, dallavere, dhe tash, ata kreti fusin njështë e vetë që votojnë për ta, e mojnë, do më thonë, atë treg për veti. Dashtë me folë edhe për kandidat tjerë. Kandidati LDK-s, drejtë me thonë, qka kom pa deri tash, jo vetëm këtu, po edhe më herët, duke që është ma i artikulum, edhe pse nuk hin detale fare. Po të morë parasysh, unë e di LDK-ja, do më thonë, se LDK-ja gjithmonë ka qenë kundër kandidat, që do më thonë që 17 vjetë edhe s'ka fitu asë njerë, unë shumë pak, do këtë janë shumë zdiqka me thonë, janë shumë dëbut edhe nuk reagojnë kur, edhe përsëri, do më thonë, jam në atë mendim që nuk kanë shprejt. Edhe nuk ishte i prejt. Po, të morë parasysh që vetëvendosja ka dale para në votimet përgjeshme, për në Kaçanik po flasin, unë mendoj që do të shkon PDK-ja dhe vetëvendosja. Tash, pastaj në balotash, nuk e di. Këto kandidat tjerë, shembull kandidati AK-s, realisht nuk e njiva që tha diçka AK-s. Ky nismës më pëlqej, po problemi është që nisma në Kaçanik është formu krejt vonën, nuk besoj që mund të bëjë mirë. Atëherë, po shkojmë në 15 minutat e fundit. Regjia, nëse e keni me mbulim atë që ka ndodhë sot, që ka plasur një polemik në distancë midis deputetit lëvizjes vetëvendosja Albin Kurtit dhe kryeministrit shqiptar Edi Ramës,
nëse ja shikojni, i pari ka kritikuar të dytin se me patë drejt po i kërkon homologët e tij kosovar Ramush Haradinaj që të ndryshojë mendim lidhur me kufirin me Malin e Zi. Sipas tij, Rama po kërkon që kundër asaj që dëshmohet në harta, në dokumente zyrtare nga profesionistët e ekspert në mbamendje institucionale, në kujtesë popullore dhe me peticionin masiv qytetar, të përkrahët një marrëveshje pa drejtë që ja heq Kosovës 8.200 hektarë të territorit, thuhet ndër të tjera në statusin e Kurtit, por nuk ka vonuar as reagimi kryeministit Edi Rama, që po përmes të njëjtit kanal komunikimi, statusit në Facebook, i kujton atij se nuk ka falur kufit detar, e jo më kur bëhet fjalë për tokë, duke theksuar se kufit nuk përcaktohen me opinionet dhe opinionet nuk i përcaktojnë kufit. Paka shumë kjo ishte Valon. Sa me për të kursejmë për kësaj teme? Po, kjo është lojë dhe të hapi i parë i opozitës, për shkak se unë mendoj që takimi i ministrit tonë të jashtëm, zotit Pacolli me Malin e Zi, në farë mënyre i hupi shpresat për çfarë do modifikimi të demarkacionit në kuptimin e edhe arbitrazhit, do me thonë, se dhe ajë duhet të votohet në parlamentin malazes. Do të thotë edhe nëse rëzohet demarkacionit... Valon arrojnë arbitrazhit, na nuk jem pjesë e OKB-s, arbitrazhit është... Po në regull, por nëse ajo mund tjetë njëra nga, atëherë dhe ajo do tjetë pa mundur pa mështetin e Malit Zit, që bën ata qartë që është dhije kuqe dhe... Këto pendim, polemika, pse ka ndodhë? Tash, kjo është një... Për opozitën, se Albini është lideri i opozitës, mendoj se është duke e parë këtë që është si një kafshat shumë të madhe për kryeministin Ramush Haradinaj që ta përbi, dhe ai këtë kafshat këshyr t'i vëj ma shumë erza dhe t'a ngarkoj edhe ma shumë në këtë diskurs duke ngritur dhe duke i bërë presion dhe të kryeministri që mos të shëjpe në atë që vetë vendosja dhe AK-ja dhe kryeministri kam pas qëndrimin e njëjtë dhe besoj që është vetëm duke e lansuar një, si me thënë, një teren tri ku në rast ndryshimi qëndrimit zotit Haradinaj të filloj ajo që ka filluar me vitet më parë me gaz lësjellëse, blokada dhe këto gjëra të tjera. Ilir. Po, mendoj që është një reagim normal si përfaqësues i partisë opozitare më të madhe. Është një reagim normal i zotit Kurti, sidomos për një çështje të ndjeshme e cila na ka futur në një ngërsh politik pothuajse gati tashmë 2 vite dhe marr parasysh që në fillim kjo ka qenë kauze iniciuar nga zoti Haradinaj dhe tash veprimet e fundit që zoti Haradinaj po i bën dhe si duket po vrehet një me gjithë atë startin euforik që e pat me shkarkimin e komisionit dhe të Murat Mejes, po vrehet një luhatje e tij dhe natyrisht është e natyrshme që tash opozita dhe vetëvendosja në këtë rast do ta shfrytëzoj këtë rast dhe secila parti opozitare normale do ta shfrytëzonte këtë rast, po për të reaguar edhe ndaj kryeministrit Rama, i cili si duket po shfaqet si një ndërmjetësues mes Malit të Zi dhe Kosovës pas fiaskos që e pat vizita e zotit Pacolli në Malzi në Podgoricë. Kështu që është normale, e pritshme dhe plotësisht e natyrshme kjo që ka bërë zoti Kurti për një kauzë e cila është teme e përditshme 2 vitet e fundit në... Të i fundit ka qenë teme tyre në 2 vitet. Jona. Për me vazhdu faktikisht logjikën, do më thonë elementet që ju përmendën pajtohem, për ndryshe besoj shumë që zoti Rama ka raporte shumë të mira me Bashkimin Evropian. Bashkimi Evropian është vërejtuesi më kritik, më detaj në raport me demarkacionin për shkak se ajo është njëri prej kushteve që i ka parashtru dhe i ka bloku disa procese dhe e vën pikpyetje krejt integrimin e Kosovës në BE. Kështu që duke pas shumë seriozisht këtë, Bashkimi Evropian ka mundësi që i është adresu Ramës që ai të tentoj të provoj, domethënë të ndërmjetësoj dhe të adresoj në një plotësim që ky kriter faktikisht duhet kaloj kështu si që është.
Normalisht që reagimi i Zotit Kurti është i pritshëm për shkak të qëndrimeve dhe normalisht që ka me përdor këtë argument edhe ndaj Zotit Haradinaj, se Zoti Haradinaj, vërtet kjo është sfida më e madhe që e ka kjo qeveri, sepse ka qenë pika identifikuese dhe kauza e tij gjatë qenies së tij në opozit. Prandaj besoj që këtu ka një mix edhe një ndikim po ashtu ndërkombëtar që e kanë po, domethënë kanë tentuar me gjetë një faktor edhe pak tjashtëm që me mujtë me ndiku brenda Kosovës që qëndrimi për demarkacionin me kalu kështu si që është. Po, kjo është njëra prej sfidave që e ka qeveria edhe opozita ka me shfrydzu për shkak se e ka mundësinë dhe po ashtu e ka fuqinë. Nëse kthehemi në ditët e para kësaj qeverie, unë mendoj që ka qenë një veprim, s'po dija kemi pas rast me bisedu, ka qenë një veprim tejet i ngutshëm i Zotit Haradinaj dhe për mendimin tim edhe një farë mënyre, një farë shpulle për diplomacinë dhe shtetin e Malit të Zi, veprimi aq i njanshëm i shkarkimit komisionit dhe dalja në media se do ta rishikojmë komplet atë që ishte arritur si marrëveshje më herët që ishte nënshkruar në fakt nga ish ministri punëve të jashtme Hashim Thaçi dhe Skënder Hyseni. Do thotë Pala Malazeze pa tregu një farë vullneti të mirë kur te ne ishim vutur në krizë me protesta në kuvende me këtë pa tregu një farë vullneti të mirë që të provohet të gjendet në zgjidhje dhe tash veprimi i njanshëm i Zotit Haradinaj si duket i ka prekur ata në sedër. Është një farë Edhe Albin Kurti mendoj që e ka vret një tendencë të kryeministrit Edi Rama që t'ja lehtësoj kryeministrit duke i thënë se kjo është punë, sepse mesazhi i Edi Ramës i pari ishte që kjo punë është e kryer dhe kështu, pastaj e reagoi Albini, pastaj e kthei këtë, do të thotë e ka vret edhe Albin Kurti përpos këtë këtyre që e bën lojën e opozitës, e ka vret një tendencë që Edi Rama po mundohet ti ndihmoj ose të përdoret si një influencë mike në qeverinë e re të Kosovës që të lëshohet pe në kuptimin, sepse aty s'ka që ka lëshohet pe, por dhe me njëherë e ka reaguar që ta ndaloj një tendencë dështë nga kryeministri Edi Rama. Është interesante se pikrisht kjo kauzë e cila është inicu në fillim, në kujtohet e skena me harta që ja hedhë Murat Mez, kryeministri Haradinaj, është inicu prej tij dhe si duket kjo do të jetë edhe pika më e rëndë, çështja më e rëndë që ndoshta edhe mund ta fundos dhe ta përmbysoj këtë qeveri. Po, Isa Mustafa ka ra me demarkacion, nuk është kryeministri i parë që demarkacion e ka rëzu, kështu që nuk i dihet. Mirë, faleminderit Sami, faleminderit Valon Ilir, faleminderit Jona që nesër është një debat ndoshta ma interesanti dhe ma i zjarti, që mund tjetë është një garë me një pjesë të atyre që të përherë të parë marrin pjesë në garën politike, është Mitrovica, dhe Mitrovica është qyteti që ka probleme mas shumëti, dhe adresimet t'i shojmë nesër dhe të shojmë se qëfar ata, ose qëfar zgjedhjes i japin qytetarët Mitrovicës dhe pastaj kthehemi në debatin me panelin tjetër. Edhe pastaj jemi pushim deri të Hanën është një debat po ashtu interesant, ky panel Gjilanin do ta ketë si debat të vetin, natyrisht me një përfaqësues Gjilanit. Atëherë, faleminderit, mirupafshim.